Sali Berisha është në ngrata, në shtetet po. e bashkura dhe Britaninë e madhe. Qëfar duhet të bëj? A duhet të shkoni më në basë Sali Berishës, Zoti Kolici? Jo, unë mendoj që ka një moment këtu që ne do duhet të flasim për Zotin Berisha, pa tjetër, dhe unë mendoj që Zoti Berisha do duhet të rishpik vetën e ti. Në që kuptim? Në kuptimin që shiko, ndërkom të arisht, Sëpse shkeken... ka rishpikur edhe më përpara, por... Po pra, të duat të më. Si kam përshypjen që Zoti Berisha ndërkom pas vitit vëshirë dhe pas po. daljes në opozit, ka qënë në fillimet e saj, ka qënë në basë në kushët më të vështira në raport me partnerën nërkomtarë, sësa mund të jetë sot. Sepse kujtojmë edhe në gjarit e vitin 98, kujtojmë pas e vjetë në zgjedeve në vitin 2001, e tjere tjere, dhe Zoti Berisha njëhet për mardhënjët e ti me oscilacione shumë të forta me Mendo partnerën nërkomtarë. Dhe të ditit të rishpik vetën e ti. Në 2005 në duka ardhën për shtetë. Në prak të zgjedeve 2005 duke kryuar kopin, duke thirur personalitete shqiptare nga brënda dhe jashtë vendit, duke promovuar një ekip me të ri, duke promovuar një ekip me të cilin ai qeverisi Shqipërinë për 8 vite, por mbi të gjitha do duhet të ndalen vetëm 4 vjet e para që mendoj që kanë qenë vitet më të mira që ka patur ndonjëherë në një qeveri shqiptare nuk këto ishim vjetët e fundit. Pra, 4 vjeqari parë në gjukimin tim, ka qënë 4 vjeqari më i mirë Me arritje do me thënë se... edhe në aspektin ndërkomtar, dhe në aspektin pa. ekonomik në, në vënd. Kështu që, unë mendoj që Zodi Berisha eksperiencën e ka një urit i ka, djene ka dhe i takon ati që në këtë moment duhet jet i pari që duhet të rishpik, se liberishëm duhet të rishpik vetën e ti, për që në nesër në garën më të afert elektorale, një ofert e cila mund të përqafohet nga qëvetarët. Tani, kjo nuk bie kjo barë, barë e në ngratës berishës, në gjykimin tim nuk bie vetëm bisa liberishëm. Jo, kush me ndonjë që kjo është një qështë personale, në gjykimin tim e ka gabim. Kjo është një barë që bjehen bi gjithë partijin demokratike, bjehen bi gjithë demokratike. Bjehen bi gjithë qeverisën e partijin demokratike. Edhe ajo arsue, unë kam qënë një nga zërat e parë, që kam folur edhe për qëshën e dosjes në rasin e kompleksit partizane, që kjo nuk është një goditje ndaj individit se t'i apo ndaj individit jamar marrë që e një personalisht. E, e keni sënë, janë mbi Por, reformat, reformat e demokrati. demokratike. Por është goditje në reformat e qeveris mbi ligjet e partijës demokratike, mbi atë program elektoral të cilë në votë besuan në 2005-ën. Pra dhe, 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 dhe të të duhet duhet transparentës, por e ka gabim për dëja, a, se... a e ka gabim për dëja, sepse nga djetoj 2021-shit dhe po shkojmë në djetoj në 2023-shit, dhe mazhoranca do vazhdoj dhe do vazhdoj të bëjtë një tatë politika të saj që të pengoj... Për një gjëtë të jemi të sigurët, mazhoranca do vazhdoj të bjetë... Rishpike në saliberishës në këtë rast. Mazhoranca vetëm duke patur si usifikim që në bazë për motin e keqë fajnë e kasaliu, dhe në base edhe pse ufto koha në mënyrë të beft, sot fajnë e kaca liu, mazheranza do vazhë të vjedhë, qëvetare do vazhë në paguen për një incernator fantazëm që nuk eksiston, raste unikale në botë ku dënojt ish ministri për firmat e ministrit, si që që rrasi i lirbeqes, do vazhë në të jenë prezente në vëndin ton, ku qekapi për qekapin edhe për sterilizimin, po shko në burg, për sterilizimin shko në burg zëvëndës ministri, për një firmë që ka hedhur ministri dhe grupin e punës e ka kaluar ministri. Ku kemi një qytet në Tiranë që përmbytet me shiun e parë dhe qytetarët do vazhdojnë të shohin se si spaku flet për uh, suksese dhe për goditjen e zyrtarëve të lartë, po nuk guxon të trokas në derën e kryetarit të bashkisë Tiranë. Kemi shumë indicie që persona me po e them troç, po e them për herë par të parë në median tuaj, që individ të caktuar brenda strukturës së spakut, prokuror brenda strukturës së spakut kanë konflikt interesit hapur me bashkinit i sepse kanë të afrëm tyre të punësuar në pozicione kyqe në bashkinit i Dhe nëse shkën dhe trokasin, i bjetë trokasin ke dyret e të afrëm dhe tyre. Mi afton një shëmbull, unë nga janari i këti viti, deri tani që flasim, mund të kemë depozituar të pak të një gjashkallzime në spak. Qoftë për rrugë që ndërtoheshin me mjetet e bashkisë tiranë dhe të, të nderoheshin në mënyrë fiktive dhe para të Që Ti keni denoncuar gjatë fushatës. I kam thuar s'pak qoftë për fabrikën e asfaltit elektoral që prodhon asfalt dhe shet në Xez dhe e di një qytet i tër, qoftë për rastin e një drejtori që përfiton 22 milion euro nga bashkia e Tiranës ndërkohë që është drejtor, që quhet Mari Glençato, qoftë për drejtorat qof e tjerë, qoftë për titullarët e tjerë Arben Malokun dhe Taulan Tushën e Merradh, asgjë nuk ndodh. Sot që flasim kam çuar tre kallëzime të tjera në spak për incineratorin e Tiranës, asë gjë nuk ndodhë. E kam faktuar me zë, me figur, me pamje, se si janë ndërtuar 7 kate paleje ke kula Eyes of Tirana në sheshin së dhe jo vetëm që nuk penalizohet kompania apo individin fjalë, që pak më intereson se asë nuk e një asë përftyrë kush është, më intereson fenomeni, por i jepet trual publik për ndërtuar, shpërblehet, Dhe nga ana tjetër, një qytetari tjetër sot nuk rregullon dot avllinë e shtëpisë vet, se të troket ndër policia bashkiake. Zoti Kolliçi, uh... ë Spaku nuk e di se si, si ka parë akoma, nuk e di se ku i ka sytë.